Skuadra speciale e policisë italiane e njohur si Interforca kërkon informacione në prokurorin për krimet e rënda për dosjen e ish shefit antidrogës së Fierit, Dritan Zagani. ABC News ka mësuar se me anë të dy shkresave të ndryshme, Interforca italiane kërkon të dhëna për dosjen hetimore ndaj Zaganit, vetëm pak ditë pas publikimit të rrëfimit të tij në media. Në shkresat zyrtare thuhet se kërkohet informacion që nga nisja e hetimit për rrjetin e trafikut të drogës, ku është arrestuar edhe ish shefi antidrogës. Materialet dhe provat që implikojnë atë në rrjetin e trafikut të drogës, qëndrimin e tij gjatë fazës hetimore, përballë prokurorëve të çështjes, akuzat zyrtare dhe gjendjen faktike të procesit gjyqësor në ngarkim të tij. Burimet thonë se nuk jepen detaje për arsyen e këtyre kërkesave, por mendohet se Dritan Zagani ndodhet në Itali, ku edhe ka aplikuar për procedurat e azilit politik. Gjithashtu hidhen dyshime se pala italiane po kryen verifikimin e deklarimeve të tij, pasi në momentin e arrestimit në Shqipëri, organi i procedurës akuzoi Zaganin për dhënien e informacionit për trafikun e drogës palës italiane dhe jo institucionit ku punonte, por kjo alibi ende nuk është zyrtarizuar, pasi në përfundim të hetimeve Dritan Zagani akuzohet për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe të mos kallëzimit të krimit. Sipas akuzës, ai nuk informonte prorët e tij në polici për rrjetet e trafikut të drogës, pretendim ky që është kundërshtuar me forcë nga vetë Zagani, i cili edhe në intervistën e dhënë nga Eratia akuzoi efektiv të policisë dhe drejtues të saj për shitjen e informacionit të tij tek trafikantët e drogës. Në rrëfimin prej disa minutash, ai tregon dhe emrat e personave që mendohet se kanë shitur këto të dhëna, duke implikuar atë në mbrojtje të trafikantëve të drogës, deri edhe tek të afërmit e ministrit të Brendshëm Sejmir Tahiri. Ky i fundit pas akuzave publike të Zaganit ka takuar kryeprokurorin Adriatik Lalla, duke kërkuar hetimin e akuzave publike. Por pavarësisht kësaj kërkese, nga ana e prokurorisë nuk konfirmohet fakti se ka nisur ndonjë verifikim konkret.